D'accord, vous pouvez être d'accord sur le moment où je n'attache pas à Zofi Koka. Kini komentre gjëra civile ka rëndësi. Kemi dhënë përgjigje, për ne e rëndësishme është të shërbejmë qytetarëve. Janë qytetarët të cilët na vlerësojnë punën tonë dhe nuk merrem me llafe, po merrem me punë. Përgjigja jonë për çdo akuzë që bie është të shërbejmë qytetarëve, të cilët e japin përgjigjen e tyre siç e kanë dhënë tre rriesh dhe siç do të japin më 18 qershor.